Pak administratori i agjensisë pronave të konfiskuara e ndjekin bashkë deklaratën e tij. Shoqëria është Integrate Energy BVSPV. Gjykata, kjo gjykatë ka vendosur që për menaxhimin e kësaj shoqërie të merret agjencia e administrimit të pasurive të sekuestruara konfiskuara, që është varësi të Ministrisë së Brendshme. Dhe administrator jam përgjedhur unë. Kam dalë prapë këtu person që puna po vazhdon normalisht. Po ndiqen të gjitha kontratat që janë lidhur, po shikohen të gjitha detyrimet e prapambetura që kompanitë ndryshme kanë tek kjo shoqëri, me qëllim të bërë të mundur vazhdimin e turistë dhe trajtimin e mbetjeve urbane të qarkut të Tiranës. Një problematikë që pam nga situata që shikojmë aty dhe nga informacionet e shpejta që kemi marrë, është që bashkitë të qarkut të Tiranës janë akoma debitor të kjo shoqëri, kanë po bëhet muaj i tretë të cilat nuk kanë shlyer detyrimet, por kemi filluar me duke i kontraktuar dhe duke dërguar shkresat përkatëse për t'i vënë para përgjegjësisë që kemi një kontratë të lidhur që e cila duhet të zbatohet dhe mos zbatimi i kësaj kontrate do sillte një kaos në menaxhimin e gjithë mbetjeve urbane në qarkun e Tiranës. Deri këtu jam, nuk kam autoritet tjetër për të thënë më shumë. Për çdo informacion, vetëm një pyetje ju lutem. Ka një kontratë me një çmim 29 euro për tonë. Do të mbetet i njëjti dhe në këto bashki që s'kan paguar lekët. Është Bashkia e Tiranës? Po, është Bashkia e Tiranës, janë Bashkia e Vorës, Bashkia e Kavajës, janë disa bashki. Do të mbetet i njëjti çmim sipas kontratës? Kontrata e koncesionarit ka të përcaktuar se sa është vlera e se sa çmimi për tonë. Ju sot jeni administratori i kësaj pasurie, të paktën publike me letra apo private me kontratë. Do ta vazhdoni ju investimin e incinatorit? Jo, kam dalë këtu thjesht për më shumë informacion dhe për më shumë të dhëna lidhen me zbatimin e kontratës. Do më duhet të më jepni kohë, të shikoj gjitha kontratat e lidhura, të shikoj kontratën, të shikoj zbatimin e kontratës dhe në bazë të komunikimeve të tjera mund të kemi një informacion më detajuar. Deri këtu jam. Jo, është që detyron bashkinë. Kemi ardhur deri këtu. Po kemi ardhur, por janë vetëm për sa shumë që detyrohen kontraktor, bashkitë apo Ministria e Ekonomisë apo Mjedisit. Kush është kontraktori që s'ka paguar? Për çdo informacion tjetër, po, do të kemi në takimin të ardhshëm. Pra konferencë tjetër. Po. Ju folet për debitor, sa shumë që i detyron bashkitë incinatorit. Në zonën e pjantit, kur personat që bashkëpunojnë janë bashkëpunëtor të personat që kanë kërkim. Punëtorët të drejtuesit janë bashkëpunëtor të personat që kanë kërkim. Asnjë nuk ka nga bashkëpunëtorët janë në kërkim, këtu menaxhohet nga Agjencia e Administrimit të Pasurive Sekuestruara dhe Konfiskuara. Llogaritë bankare, QKB-ja, të gjitha janë në administrim të agjencisë. Faleminderit.